Alo, mirë dita për mirë mbrëma, pare të pekur më qarkoj e shifni, se edhe prap në metro. Vazhdojmë për këtu ku ndaluam, borëm ca plumba, borëm përvum të bëhemi si Fener, apo si Rambo, apo si më të ashtë një, nuk e ditë ashtë si mund të pëlqenë më mirë. Por puna ishte që duhet ne këtë të vazhdojmë, si mbas kartës, më thotë që duhet të kjo pikpyrtja të jenë të djathë, si dhe ashtë duke djathë. Dhe të të marrën këtë anijen, se s'kemi si që këmë tjetër, se kemi ujë për para dhe në ujës nuk i marrën. Ej, të pari që shkemi pani. Po këtë diqka këtë të marrën, ma bërë, këtë tja lanë. E shmirë se edhe këtë mund dalim. Si tha e vërtej, kjo pjesë, a se kam për zjarën, ka e shifni. Ka mos e zjarën, ka ndaj po një lë... Aja, fe dojshë ju. Aja di një... Edhe, si tha njëri, në këtë pjesë këte mund është për gjatë shkojsh. Opa, edhe frynën, edhe hera frynën. A e shqip një zjarën si fryet. E, no, ndë se, pastër. Qapo, rusë, këta janë rusë të dini. Jo, Amerikanës që kanë qënë zhdojrë më të fortët, që thomin e. Rusë. E, po mërë boti, pa tjetër. E këtë të vjedhura, këtë të pisirë. Ashtë, o këte, o ande. Ande, ndoshta, sunë hymë, ja, duke, s'kemi këtë shkojmë. Mendoj që do të pe këtej dhe prapa të jim, ha, e ta provojnë. Omërë? A, ty më të ke shpia një vërë. Si ashtu... Shumë shina vërë. Frishderi. As ka të shumë. Oke, qa kjo pisa. Po... Të dojë shima. Me stuhije, me të gjitha. Me rrëfeja. Si thoni. Si thoni ju. Rrëfeja për rrëfeja, që është ajo si blitz për latë. Kublinë. Pa, që gjymonën. Pa njëri të spasë. Brutë, pas kam borë gati. Sofatën, oke, kjerë që është. Që dhe kjerë, rëmbësi. Oke. Mu s'ket njeri brenda. Zjatë paska, kjo është një si loj kolibis e të tjera. Paska shumë këshu kolibis e të kjo është... Post apokalipte! Ja, paska një të brenda këtu. Sepse, paska që shpëtur. Asë gjithë paska në rete. Qile. Interesant, këtë me gjynë. Si mund të ishë, mund tjetë njeri prapa. A bëjo. Ska gjithë. Radionit. Kjo është kasetë e fundit e ime atës. Kjo është një shka të bojë. Shpegjes të 20 september. Sot në bromë, Prediger e Frikti ka ardhë dhe ka përkurë së sendet të thjeshtë dhe ubi blitë, aja si blitë që e pa mne, si ubo që ka. Ka ardhë dhe me këtë të prikë dhe Zotit ka ardhë kjo që të na dënojnë edhe për probleme që kemi borë. Një generator është mundit është prishur të presenu e atë që tonë nga një generator. Do shta ta mamë që konstruit, si neve qaj mi shumë, a i ufa qarë është do konstruit të ajtë. Dhe atë idiotët, edhe bile bile atë idiotët e gjojnë atë një orinë tonë që po prifti. Se gupte, se kom të sende që kanë në vazhdu këtu me mbrojtësën e këti vendit, ato të murë që a kanë bërë me palisade që të një. Në se 4 september, la la la, la la la. Aaaa, po e të tëmë që bonën me që ka gënyë e pak a shumë që i ka trebu, unë jam mangistare e konqar. Po pak të tëmë, edhe aqë kënjë është nuk është, por e bonën me strujë, të strujën që e kapë, o pe lartë, po të ta ma blici, kur ka të kështu, të vjesi të ashtë që imi në këtë pjesë që dinë shi. Shdo shpje ka sot e një mea të, që blici ose rëfeja që mështë roki, bjen lartë e si lajtera, po si që e kapë në pe ikve që është, e qonë poshë në tokë, s'ka pas një në shpje, as në bonë tonë. Edhe ajo të ashtë një gjase me ato bojët magjistarë, do të mune kam brodhur për gjë, ose, unë po mbroj për
Perufejave apo persaj blici që që ecën për mazë. Po të blicëve edhe nëse kemi dhe në i lëmë njërë për më vonë, në njërë të njërë si shpia që bëhet, që ndërtoj, në dhe të ne të mbrojmë në shra. Dhe e saj kruqë, blici. A dhe qërë dhe kruqë. Ama kuj fërë shumë dhe që gjitha se në vetë. Romani pas ka vdekë dhe. Apo të dëngje. Hajtë dëngje me vërë, të një dhe kruqë, dhe A, pas kam pas do loj rebelion. Pe ku pëti që e dhe njëri që pas ka qenë të si bërë si që. Do të mam rebelion. Nëse do zotë do do andi mund, a, e di qarë në lobi. Kresore në dhe në gjumë. Pas ka pas dhe një gënjështar, që e ka bërë të në vetë magjistar, edhe kështu që me të shi ose këte i kalem edhe pagis që gjithë dhe qak i vogë, i cikli o, si si kur zombi dhe në gjojnë bërë kënë që shke, aje që po, a ku që pak a ku janë, ja këte në s'ke qak dhe bojnë vetë nëse ka ku di shka jo na pakë, jo e, me tullë gjene, ikëre o, pis Ok, dhe ok, eci, eci. Hajde, të? Bë blok, papa lidi. Ik mor me tullëm? Hajde me vazhdu shkën të shkën të këtë. Vazhdu shka zombin. Vramërë. Vramërë, ha, ja, gjithë këmë, përse përëm dhe shkën bush. O, ma dhirë, pak me ma. A, shqipin. Blu. Pas ka tyri lërë, për di qarë jikin të s'ka me vërë dhërim e këtë, e. Po, pa. Vazhdojmë këtë pa mbërë, për si vitrinë ato kërë natë. S'ma me mende që në të ndjekin, nuk e shiu, pas ka parurë. Nuk e ndoqë. Që që ne të ashtë dhe shqipin. Rimë të di qarë me një të lërë më mire, por si dhërim. Do shëtë bëjmë rundë, anë e për qarkë, me anje, në këtu më njënë. Sigur të jo, ama këtë e pas kam përsi, që shke. A, pesh këti qka dhe një dojë tre kënëshin. Me një sy në mest. Kërë. Pesh ku e njovim si shenjë të katolikve. Këtë që se din, në kone e romakve, për pasë të vinë të përhapet katolicizmin. Katolikët, ndërmjet veti e kam pas ashenje që janë mbrojtur që mësi vrasin këtë katolikët në ato. Edhe kush ka qënë katolik, ose e ka përkapat fe, atë drejtim, e ka borë në pot shenje që t'ja tregoj tjetrit, se kanë ditë, romakët nuk e kanë ditë, ama atë katolikët që kanë qënë në atë grup, e kanë ditë ndërmjet veti edhe, kush ka dash të tregoj që, hej, unë jam këshu, ja ka borë ato. Po t'ke qënë Romak, e ka parë dhe qabonur, qa peshku vizetonë aty. A po t'ke qënë edhe i tjetri katolik, dhe e kanë di që pas kanë rezik, daj ati personi, dhe thot që mund të tregojnë që janë katolik, edhe e ndajnë ideologjinë të njëtë. Shkut e thjesht histori të vogër. E më zdo të të typin, e? Ja. Më typin. Tash më zdo të për të e cekil, të t'i gjithë njështë rezik. A, këtu poshë më zbresim, ha? Ajë zbresim, edhe që këtu mundet... Nga brave vishka ta mbushim të edhe pak të pak... Pregatisim vaj vishka... Oh, non! Dil, dil, okej, dil. Dil që është përtoj që dil mërë. Ej! Pa tjetër! O mërë! Pa tjetër të nga vrasisht i me një! Rrugatë të këqin. Ishte hardcore, hardcore, do të ynë, edhe vash, edhe që fillimi. Dhe te kishim lojtë. Dhe ishim bretë disa e ku që fillon për fillimi. Mi po, kemi kismet që e kam programur pak më mirë këto njëzë që kam bërë këtë lojnë. Dhe ne dhe të shqit dhe të pakës të ruemi më mirë edhe mund dhe të vazhdojnë. Ose, këtu më kalimë, shumë të përfundu.
Ja. Mirë, shtriu. Që nuk shtrijet ti? Shtrijet? Ja. Shtrijet, në zici. Pe ku erdhëm? Pe këti. Kutja, idho. Pe këtu, këtu kalon dhe pak me lartë. Ok. Kja, nuk është bashkë logik, por... Hej. Që unë e saj i lavdërova atë pisër. Nuk i bëjnë gjithë të zende perfekt. Këtu, o këti i vrakë. Ska shkurë. Këte bara, po qka, lomra, hopt. Ska gjë këtu, i dhu. Dhu, i dhu. Dhe, këndë dhe të përsi ti. Kallon trenin, në fakt. Aha. Po, një anje, dy anje. Ska shumë këtu përsh. Kaj, okay, dhe. Po. Që ishte e shtiu dhe njëra e dëngjurë. Pa me e vërë. Kjo? Pak me e gjatë qësë. Ajde një. Si loj... Pushkë. Pushkë. A mërë ti? Edhe këtu lashtë dhoni të më linjë rata? Këtu kështë të shenja, ja. Mbreti është kjo diçka, ha? Dikur... Ashtu për e kuptoj. Pasaj pesh ku bla bla bla. Nervesh. Pasaj edhe rusisht është e shkojnë në bla bla. Sorry. Këtu munici. Shkojnë e këtu munici një. Mos bjerë. Save bre. Se me kujnë save. Kesh është pak. Kesh në tonë për mua, se... Po e dhëmë, yrëm këshu të që ose në ty në poshë dhe zbresim në atë reziku në aty me ata... Kisin që në angri, e që atë të përvojnë. Këtu ishte? Ma, sigur për këtem duke ishte. Kështu, jo këtu, por... Bjenuj, këtu bjenuj... Ta përvojnë këta? Ej, profi, profi, jam bre, profi, shive veshive, edhe poshtë. Ta edhish ata kufomën e ati të varërit. Okej, okay. Në regull. Atër ne duhet bimi... Ta përve... Këtu? Këti mund darish, këtu jo, këtu ka ujtë, dhe dhëtë kësh... Vëshis... Qif një gjerëve, atë shofë gjallë me mund darish dhe... Në ujë këtu, kërë vishë ujë. Po të ishë në ujë në hajën ata pise, atë të gjithër. Që që këtë i mund dalë, gjë këtu. A, okej. Okay. Mund dhe të hecim dhe një. Me ndoj që... Me ndoj. Jo bërë nuk hecim. Ka lomërë. E edhe këtë poshë. Mëse nga të rëjmë atë lukatën, jes. Që nuk delin? Këtë nuk do të dalin, ma. O, qënë, të mërë këtë? Dhe, është ta përvesi në Counter-Strike që... Ata që kanë vetë Counter-Strike në din... Ah, naj, kolegë idu! Dil, s'ka nevoj dhe fajt ashtë idu. O, dhe naj, qarë dhe naj... A, do më zdita që s'kam plan tjetër, kur nga e trasemi, nga e të... Gajte rasave. Më që t'i këtë e përjashtë dhe në nësë. Nësë i dirë. Për këtë së ndajmë, o? Asë këtu s'ke nga i dhe vësë që t'u është. Kam borë labirinë të kam borë. Edhe këtë së ndilin për lëndaj. Këtu po të yshë, edhe këtu me anje së në yshë. Po, shok, po. Afër jemi, pës disë e nga i qëkoj, që dhëtë Ope ande Rëmë duke shu diqka Ose dhëtë të mëjnë tas, që është Më rëzik diqka Me do që këtu Po të jupim kësaj Qati e diqka qarë është, mund dhe të nëshatë bashkë dhe më lepo, ja Me do që Po e dhjo
prapë se këtu patëm sukses. Në gjithë në kotë sasende, por të janë diqka është një lëjmë dime fort. Këtë me prapë, mos këtë një një. Të kohë në shëpës. Ok, të ibim të më dosha. Pak më andina që më ke. A dhe së në banën. Ke pime, ke. A më banë që ajo. Pas ka një loj bire këtu po. A është për ty? Ja, edhe ty ke. Jo, sra. Se bire se. Po të vazhdojsh këte dhe më ngejtë si shanë. Dhe dhe thot diqka. Si. Kam bërë ekstra dhe kam bërë. Kam bërë ekstra. Që të lodhesh pares. Në ma, ma interesant. Dhe thot që ne pa tjetër u dashka të kalojmë të këtë zombit. Ande. Edhe në shape prapa t'i bjemi. Ose e mare ma njën edhe provojmë diqka të kalojmë ande. Do loj mënyrë, nuk e di. Në për këta lomra në për këta. Me që jemi nga i kja hana, dhe provojmë si efekti. Kë këta zombit. Dhe që vëma kemi sukses ka këte njërë. Nëse jo, më vinë kesh, po do të ecim gjithë rrugën prapa dhe dhe bëngë. Qështë të beja. Pa zemë, si në më bëbë, më bëbë, të nëzitonë. Do lafë të shokë. A, këtu më lipim? E jo. Baraka për kotke. Pa bëmë, së shokë gjërë. Tigra po qenë i të vërë. A, nuk e di. Zombit si janë më këtu. Apo janë edhe si shuhin. Së përkeqish kja. Unë do të ambush shtirë. Ambushin? Ambushin, në përë. Në ajë. A, e. Aj, pas ka vërë edhe zombit, jo? Lëllë? Rambo. I kim atyre se s'kemi pluma për atë me, s'di edhe unga i shkoj. Ky i vrar. Zombi sa t'du është ande. Qa ka një kadin se t'u? Një mal që ka. Qantës së në marë kemi, në okej. A ty do ketë sigur të diqka. Se të qemi në atë pjesën eve ku tha ju mund qkojsh për gjatë. Qa bon, dhe mund dhe shkosh për gjatë, qa bjene për gjatë, dhe të... Zva, dhe mund të kejt njërës. Zva... Në zombit paska, në paska një këtë dhe diqka, ne? Po fakte nga ati. Këtë një bella. Shumë të komplikur dhe që e kam do blos... Tejtë një jetë... Okej... Ah, okej, vishë. Sa është? A las është rezik. A la njërë nuk është, po do bëhe. Kupo. A, ku është këtë është? Së nga gjë... O, në të kumë që e dine. Ce e bre, ce. Këna më dikë. A vishë këtë që e dine? Së shokë gjë interesantët. Në do të edhe për andesë më shko kemi. Këtë po, jo se jo, dhe thot me anije ndoshta mund të kalojsh për prapa, dhe qka po. Nga jemi në patë, në shumë në një. Kemi një cërë, po, po, nga e pasë në shkoj. Së të shkoj një nga të në shkoj. Asën se sa keqë. Duket pasti. Ashtë jo të shkojmë këtu. Shkojmë qërë ka. Kësi duke këtu me combi plot e gjendensin kotë këtu. Kotë në fakt. Ose... Ej, pa ju në da një qelëca vë njërën e vërtej. Nëse ta ju qelëci...
Deci ca për... A, pa, si shneve edhe me anies më kalojmë këtë. O, do të bësh runde. Runde të madhe me anies, do të pe poshtë ti biesh. Kjo si birta, ta shuar mirë se duke për te. Êshtë bje për te? Jo, qa se shqa. Apo? Po jo. Do shë edhe mund të imë të anex. A pe këte si po e shifë një vetë, po e dhe unë, vetë shkëm të dera të bijemi, jo, tok, tok, hajde, qile. Ka problem një. Ja, të qile një gjartë, s'ka gjartë. U lopë në zemë, shumë zitëm në. Sigur pete që atje për nga atje, pa tjetën e me anje. Kemi një anje këtu. Ja, ndedi që shumë. Puna është rrezik edhe andej se është problem me edhe me atë luxhetë me atë pisë, por është edhe një problem tjetër që se radioaktivitet është, edhe radioaktiv është pjesa që kumë njëve nga dhe. Që tuk është është? Që është puna? Ta marim këta një në bërë? Këta që e kishim. Mere këta të. Kutja. Kajtja. Që e një nga e dhe nga që i zikim. Se pe aty së në jemë, sigur. Pe kam bëllë me palisade, me drue, me... A kur si dhe i... Gartë që do mene. Gardë. Edhe kjo është një sejnë. A, së më kalu kënë. Ok, logik. Edhe unë e afu da tëtë. Garth, Garth është Garth, Garth është Garthi që e rrethonën pjesën tonë. Mirë po, amë, s'kallonë edhe këtu, po nga e të shi. Aty jo, këte jo, po e shoku. Qëtë për këtu, edhe për aty ndështë asundemi, që është ajës trara dhe si drujë ma, po në mesë du të kallonës në fapë. Shta lën ratë. Edhe që ku shkojmë në e këshu? Këtu së në shkojsh, andes në shkojsh. Veqëm të zbrezish në ujtë është edhe të mbytësh. Ujtë. Ose këtu lakë nuk pamë. Nuk pamë të mamë diqka rrugë, nuk e pamë se shdojtë. Pamë më rati, a rrjati përje, pisë. Për se jo t'i shkojmë pete ura t'i kufarë njëri, më t'shko që ka një mbërës e fort. Mbërës e fort, punë edhe një t'ja laroja t'yre. Mëreti. Ka pak më pastrë ka pustoa një. A lova. Ok. Ajde s'bitë këshim. Zditi dhe zëve shumim pe lartë këtu. S'kemi dhe një tjetër mënyrë, po. Po, duke është, duke është azë, duke është, duke është, duke është. E, në gjithu me di. Zema, po bom, jabla. Unë thomë që gjene, si gjene këtu du të qkojmë diqysh, por puna është si qkojsh. Apo edhe kjesë që në zëgumë një. E, për safru e dalë e pare sa. E, po edhe syqat i kishin e këta bilbjet me dhe. Shpallidis, më shkojsh në asë një vim, pa më ku. Se di? Nuk e di. Se dhe ca minuta kemi dhe përvojmë këshu drejt. Mirë po atjesh. Radioaktiv o shok. Shne dhe shpajher. Super. Puna që ne më shkojmë edhe pe këtu lartë. Apo kemi edhe një anje këte, jo? Ashimo. Më nga rëzumë në rritë, ja, rrasë që dhe, aja, a që e ka. I më bërë dhe, pas ka pësë që rëzikë. Në, si e që e,
Do të mija një të gjem këte gjikondi. Dhe të barmi pe këtu, dalim aty. Ama s'ka, amur ti. A s'ka ma ande që gjithë. Mi për s'kemi që. Pojtë, s'ka një këtu. As këtu, as aty. Amurë. O, se nëzit do më këtu. Uuu, i mali do li. I kë. Këtë tjere këti. I qa, le të vinë këti. Ne dujmë këtu brenda dhe, le të vinë këtu. Dhe në gjuën këta dhe. Nga se me këta parësu. I qa bërë, të qep. I brenda. I kë. Uff, ma qepi dhe dhe. Këtë mund të qepen veta që dhe në dhe. Së të pesa kështë. Ja, qare dhe kështë. Kullë nuk në hebën. Ok. Nuk të këtë dhe sa. Që e mirë se këtu qivni ma hapen dhe me vetja jo. Aspektinë të të të. Ne unë i vrasim të për këto bre. Po, po, më shingën, dhe. Një shkoj. Okej. Afro e bëjme. A shifin si bjen e presimën. Në shdo të shtire, bjen më pakëtëme. Që po da që jitë në farë atë? Përëse me të kuqe që tak të tregonë. Përëpërën atër e rrëke në kopë. Shukë kritikatë. A unë kam fritë dalë është, po të dalë këtu. Si su vranë dhe me vete, atë normal qepën dhe me vete. Këtë këtë janë për këtë duke se parë kësë një për. E rrëka? A, më të tishtë. Ja, që vaja. Ne s'kemi qartë bëjmë tjetër sërë, por përveç për këtë t'i qysh, atë jo. Edhe për prapë pak shu i bijemi, ndoshta aty mund t'u vim pasaj. Pejnë dhe mënyre. Gjëtë shkojmë neve anën e kanë grënë, kanë rarë. Puna është s'ka dhe anije këtë, edhe është një budalë. Ama shë këtë nuk u tërmuën dhe me vetë, kjo është pak palidhe, ha? Dhe të tjere qepen, a këto me edhe zombi nuk u kapen. Qështë për kjo? A, uf, bje edhe i sabutu. Se di, po vinë keq po. Kaj në anu. Qështë i vëram. Qa pusim gjumin një në e këshu. Bëjmë një këtë që kalumë nga të këtë dhe minu dhe këtë dhe pakës. Ha, ura si ka qënë dhe një. Edhe qarë është gërë, azishtë ka të fanë. Ura. Vize. Vize. Që është kërë? Arma që paska lëmë dhe njëre. Oke, sa duhet. Në regull, e vëllja përsi mje gjumë i të nështë. Si që dhejë, falim dhejë që patë, dhejë këtu që më ndoqët me metron dhe thumbs up më zaroni dhe një abonim nëse s'keni bërë. Shifemi mbas pak. Bye bye.